Ti i mban mend vitet e fundit të 80-ës? Patjetër. Atëherë kur mungonin asortimentet ushqimore nëpër shumë dyqane. Shkon një fshatar me një shishe vojë bosh në dorë ke shitësja. Shoqe, më jepi shishe vojë. Ik a ik, ik se s'japim vojë për katunarët. Shiko, se me kujt ti të gjejmë katunarët? Shi më si e vesh, rrobet gjithë, rrudha i ke pa krefje, ik, ik. Au, iku ky, shkoi ke një kushëri vet me i lagje, u vesh, u kref, vunën e i kollare, e ne shkoi. Shoqe, më jepi shishe vojë. Po të thashë pra ik se s'japim për katunarët vojë për ik. Shiko, po ku shemi se jam katunar, i vesh jom me kollare jom, i kref jom. Po mërë po, po, ke harru këpucët se i ke gjithë baltë. Ik, ik, se nuk t'jap. Iku ai, shkoi lustroi këpucët, erdhi prapë. Shoqe, më jepi shishe vojë. Po ça njeriu që e ke të thashë një herë, ik se s'japim vojë për katunarët. Më ti, ku, ku e shef që jam katunar? I vesh mirë, i lustros jam, ku e shef ti që jam katunar unë? E shoh ke shishja, tha. Shishja vojë tat, nuk o myll me tap, po me kaçërrumisë.